Banorët e Rryllit, të cilët prej ditësh protestojnë duke kundërshtuar ndërtimin e një resorti turistik në zonë, kanë zhvilluar një takim me kryebashkiakun e Shkodrës Benet Beci, por kanë dalë pas një zgjidhje konkrete. Sipas banorëve, kryebashkiaku ka deklaruar se nuk ka kompetenca për çështjet që lidhen me Bregdetin. Konsumojmë ato problemet që ne kemi, lidhje me çështjen e pronësisë. Ai nuk kishte asnjë lloj kompetencet dhe unë tha e kam zero kompetencë për këtë territorin timin. Është tha e padrejt, e kuptohet që është e padrejt, por ligji është bërë i tillë që unë mi kanë heqë gjithë kompetencat, jo vetëm mua si kryetar bashkisë i rrethit Shkodër, por ja kanë heqë gjithë territorit bregdetar që nga Saranda deri në Shkodër. Protestuesit thonë se nuk kanë më shpresë as tek institucionet qendrore. Për sa i përket ministrisë ose kryeministrit, nuk presim as edhe një shpresë, sepse ka pas kohë të na dëgjoj prej gjitha këtyre ditëve dhe ka pas situatën sa shumë e acerume. Ne do të shkojmë deri para ambasadave të Bashkimit Evropian dhe asaj kryesore që është pakryesore të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku atje do t'i dorëzohna Shtetet Bashkuara të Amerikës, o të na merrni me vete këtu gjithë fshatarëve dhe na hupni na çoni në Palestinë, ose na lini të jetojmë në tokat tona. Një ditë më parë, ata protestuan edhe para prokurorisë së Shkodrës. Banorët kërkojnë ndalimin e menjëhershëm të punimeve, ndërsa u bëjnë thirrje institucioneve të hetojnë dhe të marrin masa për këtë çështje. Projekti në fjalë parashikon ndërtimin e një kompleksi turistik në një sipërfaqe prej rreth 146 hektarësh në zonën ranore pranë Velipojës.